Përshëndetje dashur prindë dhe prindet e audiencës. Sot po marrim rrugën e nostalgjisë për tek 10D. Dzonse 10D që sapo kishin ardhur prej karantinës, mendoni se do e kishin të lehtë si në fillore. Po, jemi në gjimnaz tani, o shoku. Tani jemi shumë afër, mbani frymën njerëz, jo se kanë gjë interesante, po se ç'vjen një herë. Coronavirus. Kjo ishte e papritur. Diku nga mesi vitit të parë u rikarantinua e tërë bota, edhe bashkë me botën, edhe 10D. E vazhdua mësimin në Zoom, pastaj kaluam nga Zoomi te Zulumi. Herën tjetër që shkelim në shkollë, ne që morëm pushime gjata të paktën, ishim e 11D, edhe këtë vit u nis me shumë si thona asaj fjalës optimizëm. A sërëzisht do ngjisim shkallë tani? Na zuri va pa burë. Atë vit, dësi ishin bërë një magji të zezë. Nga çdo konkurs që merrnim pjesë do të dilnim me fitore. Këto konkurse përfshin, por nuk janë të limituara me debatin, konkursin e shkencave, dy konkurse dyesh edhe artet. Hajde shohim çfarë janë duke bërë tani. Wow! Po pastron kanë trofe. Po këtë tjetri për çfarë është? Për video më të mirë? Hajde Marta Marsha, hajde. Hajde. Le e zyshën punë vetë. Tash po duhet me ju prezentua dhe her me klasen, si në vitre që jemi. Këtu është e tanë klasa përveç aty në qësishin. Rej, Emilia, Rajla, Arsildo, Frenki, Lajira. A, Ella Marini mas kamre. Hajde da fillojnë tash nga tavolinat. Këtu kemi Savinën, Orionën, Benisën, Lesaren të bajdor mua bet. Më pas kemi Klean dhe Sergën të shkëmi paret. Pastaj kemi Sidritin, Iselen, Gjevisin, Donardin dhe Lasametin të emsu. Më pas kemi Klevisin, Albani dhe Kevin të ba ekonomi. Pastaj kemi Alenisën dhe Kajsin të ba gazmoritete me shah. Le Bjoni dhe Anjezën. Ere mbaroba unë e se u lothare, u. Ja pra, erdhi dhe fundi rrugtimit ton. Gjimnazi mbaroi, tani është kohë për të maturuar. Ishte një rrugtim i mbushur momente të gëzuar dhe fantastike, por kemi kaluar edhe sprova të vështira. Kjo ndoshta ishte periudha më e bukur e jetës sonë. Ça bota ty te korridori më? Kuelash, po. Jam i sigurt që historia jone e suksesit nuk do të mbyllet këtu. Ja, takoj pak valin, po. Shpresoj që për të gjithë ne e armja të rezervoj surpriza nga më të bukrat. Dhe unë po ju lej këtu, me kujtimin e klasës më të mirë ndonjëherë. E 12D. Ore, po i sekond, mos nuk kemi regjistru sakto zërët. Po, i kose s'do merremi prap me video nashi.